Ish ambasadori i Kosovës në Austri Blerim Canaj ka folur rreth vendimeve të kryeministrit Albin Kurti dhe se çfarë po bartin pas vetes ato vendime. Ai shton se tani shtetet partnere të Kosovës nuk kanë më besim në kryeministrin ton, e këtë po e pëson edhe vet Kurti, kur ka deklarata kundërthënëse nga të gjithë eksponentët, atëherë ne, dikujt si qytetar të kësaj republike duhet i besojmë, te dikush duhet të bazohemi, pasi ata e kanë drejtimin e këtij shteti, potencoi Canaj. Pas zotimeve në orë dhe pas bisedimeve në Bruxelles, pas një kohe të gjatë, ne tani gjendemi para një akti të kryer. Kemi edhe deklarime, si ai Escobarit, që faktikisht la të kuptohet që iniciativa apo mendimi i asociacionit mund të merret edhe sikush për Këshillin e Evropës. Pra, edhe vetë qeveria është para një situate, nuk e dia është menduar nga ata apo jo, nuk e dia ka qenë menduar që të ketë marrje kohe. Është vështirë edhe të thuhet se a do të ketë apo jo asociacion, shtoi ish ambasadori. E kam përshtypjen që tani më qeveritë po flas për qeverit partnere të shteteve partnere të Kosovës e kanë humbur besimin te kryeministri, nuk e shohin më si partner të besueshëm dhe kryeministri tani e ka shumë të vështirë që të rindërtoj besim, deklaroi Canaj.